Në bazë të raportit javor të policisë së Kosovës në rajonin e Gjilanit, kanë ndodhur 33 incidente kriminale, nga të cilat janë arrestuar 8 persona, ndërsa sa i përket trafikut, kanë ndodhur 15 aksidente me lëndime dhe 15 me dëme materiale, kurse janë shqiptuar 1332 tiketa gjobitëse për të gjithë kundërvajtësit, të cilët nuk i kanë respektuar shenjat dhe rregullat e komunikacionit. Kështu ka bërë të ditur zëdhënësi policisë së Kosovës në drejtorin rajonale të Gjilanit Toger Ismet Hashani, i cili tha se policia Kosovës gjithashtu po zbaton planin operativ kontrollime të automjeteve bujqësore në këtë sezon vjeshte. Ai rikonfirmoi se njësitet policore janë në për rrug 24 orë në kryerje të detyrës zyrtare. Kur jemi në sezonën e vjeshtës, shumë makina bujqësore apo shumë pronarë të tokave i nxjerrin makina dhe veglat e tyre bujqësore dhe dalin për të qasë në arat e tyre. Kështu që këtë vjeshtë ne kemi filluar që disa ditë një plan të veçantë operativ dhe veprus, ku njësitë tona të trafikut rajonal janë në kontrol apo i kontrollojnë të gjitha mjetet bujqësore të cilat hasën duke qarkullunu për rrugët tona dhe i kërkojnë apo kërkojnë nga ta që t'jenë teknikisht të përgatitur. Këtu para se gjithash do të kjetë parasysh se ata do t'jenë edhe me dritat e pajisur, pasi që tani dihet se dita shumë e shkurt dhe ata mund të hasën edhe në mbrëmje kur shikueshmëria apo pamja është bukur e dobët. Për këtë arsye vetëm se është shqiptuar një numër i konsiderueshëm i gjobave, ne do të vazhdojmë edhe në ditët ne vim derisa të mbaroj ky plan. Toger Ismet Hashani, ndër rastet kriminale, ka veçuar një incident të shkaktimit të rrezikut të përgjithshëm që kishte ndodhur në Gjilan. Policia Kosovës i është përgjigjur më njëherë këtij rasti. Policia është informuar se në një shtëpi, në bërë një shtëpi dhe fakte, kanë unë dëgju një detonimi fuqishëm. Policia këtu ka dalë më në gjithë në vendin e ngjarjes nga hetimet e para, është mësuar se bëhet fjalë që në ato bërë është hedhur një granat dore, apo mjetet të dyshimta eksploduse, të cilat kanë shkatruar apo kanë dëmtuar rënd një veturë cila ka qenë e parkuar aty në obor dhe kanë shkaktuar dëme materiale në fasadën e shtëpisë. Fatmirësisht nuk është lëndu askush, policia Kosovës është duke punu intenzivisht që të dihen motive dhe të gjeden aktorët e kësaj vepre. Si pas Toger Hashanit, gjatë javës e kaluar, është raportuar edhe një rast tjetër i cilësuar si armbajtje pa leje, në posedim të një qytetari të Kamenicës i përkatësisë serbe. Policia Kosovës ka lokalizu të dyshimtin dhe ka gjetë në shtëpinë e tij, kur gjatë kontrollit që është bërë në shtëpinë e tij, është sekuestruar një armë automatike pa fishek. Për rastin është njoftuar prokurori i shtetit dhe ndaj të dyshimtit është caktuar masa ndalimit për 48 orë, gjersa rasti thashtësirësot si në mbajtje pa leje dhe shko në prokurori të rregullt. Për të gjitha rastet e raportuara në policinë e Kosovës në Gjilan, Toger Hashani tha se varësisht nga natyra e tyre, po procedohen në mekanizmat të mëtutjeshëm.